Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në matematikë. E kem ditën e ajte, 24 qershor 2021 dhe jem te analizat statistikore, shpërndarja normale e standardizuar. Dhe kem këtu një shpërndarje të dy anshëm të 25%, dhe thënë nga 25%, dhe që të zbulojmë këtu intervalin, dhe të kjo intervali këtu, deri ku shkon kjo, dhe të ku i ka atë farë pragun e poshtëm dhe të sipërm, i kim pa tani disa herë që na duhet në këtë rast me përkthy këtë në një interval të një anshëm, dhe të dikim këtu 25%, kjo pjesa këtu hapet, po pyetja është sa e kim këtu? E pra, diferenca e 25% në 100% është 75%. Ndajmë 75% në 2. 75 pjesëtu për 2 është 70 plus 5 pjesëtu për 2. Ja po. 70 plus 5 pjesëtu për 2 dhe pastaj 70 pjesëtu për 2 plus 5 pjesëtu për 2 dhe kjo është 35 plus 2.5. Me tjera fjallë 37.5. E shkruajmë këtë 37.5% dhe në tjetër anë 37.5% gjithashtu. Tani nxjerrim shumën e 37.5% me 25%. Dhe kjo është 57 apo e shkruajmë tjetër qysh? Si shembull, tretë 7.5% plus 25 e shkruajmë si 30 plus 7.5 plus 25 dhe këtë rishkrujmë se 30 plus 2.5 plus 5 plus 25. 5 dhe 25 e në 30 dhe këtu për para 30 plus 2.5 i kemë këtu 30 dhe 30 janë 60 plus 2.5 janë 62.5%. Dhe thëtë i kemë këtu tani një shpërndarje normale të një anshme për 62.5%. Dhe tani shkojmë në tabel edhe kërkojmë këtë në tabel. Dhe tani në këtë tabel këtu. Dhe gjejmë se e gjejmë se 62.5% është 0.32 për afërsisht. Do thotë këtu, 0.32, këtu e kemë 0.6 2552. Tira fjallë 62.5%. Dhe shkrujmë të my plus 0.32 multiplikuar me sigma. E kemë këtë pra my plus 0.32 multiplikuar me sigma dhe në tjetër nën my minus 0.32 multiplikuar me sigma. E pra shkrujmë këtu pragu, apo kjo intervali është me afër mesatarës my, distancën nga mesatarja my është tani vetëm 0.32, apo a nëse nuk e kemi të standardizuar në kuptimin që my është 0 dhe sigma është 1,
Ne atë rast? Në atë rast, faktori është 0.32. Tërsa, nëse jemi këtu të 25%, që këtu jemi më largë, i njanë që jemi më largë mesatorit të my, për atë arsye kemi këtu faktori minus 0.675. Mirë.